Një dorëzim vendimtar rrezikon të dështojë kur shoferi I caktuar pëson një aksident në minutën e fundit. Një burr I zakonshëm, I veshur si pastrues, shfaqet me një ofertë të papritur: "Unë mund të ngas." Pa e ditur historinë e tij heroike, drejtuesja I dorëzon çelësat e fatit të kompanisë. Ajo që dukej thjesht improvizim, shndërrohet në zbulimin e një të kaluare të varrosur. Para se të dëgjoni këtë rrëfim të pabesueshëm, mos harroni të abonoheni në kanal për më shumë histori emocionuese. Kamioni I blinduar ishte parkuar në rampën e ngarkimit me motorin ndezur, gati për të nisur. Elena Aliu ecte sa andej këtej në oborin e kompanisë, kostumi I saj I zi I pa të met në kontrast me tensionin e stampuar në fytyrën e saj. Me celularin ngjitur në vesh, ajo përpiqej të mbante zërin të qëndrueshëm ndërsa dëgjonte lajme të këqija nga ana tjetër e linjës. 29 vjeçe, me flokë të errët të kapur në një topth të përsosur, Elena njihej në Tiranë për qëndrimin e saj të palëkundur në biznes. Ajo kishte marrë drejtimin e kompanisë së transportit logjistik në moshën 25 vjeçe, kur babai I saj vendosi të tërhiqej pjesërisht nga operacionet. Që atëherë, çdo kontratë ishte një betejë personale, çdo dorëzim një çështje nderi. Dhe ai dorëzim specifik vlente miliona. Në krah të saj, 2 asistentë telefononin furishëm të gjitha kontaktet në listën e shoferëve rezervë. Në çdo telefonat, e njëjta përgjigje: I zënë, duke udhëtuar, I padisponueshëm. Ora rahonte pa mëshirë dhe afati për dorëzimin po afrohej si një stujë e pashmangshme. Shoferi kryesor, Filip, kishte pësuar një aksident trafiku 2 orë më parë. Asgjë serioze, por e mjaftueshme për ta penguar të ngiste. Ngarkesa duhej të nisej brenda 15 minutash. Nuk kishte vend për gabime. Në anën tjetër të qytetit, drejtuesit e një prej konglomerateve më të mëdha teknologjike të Shqipërisë prisnin atë dorëzim simbolik për të nënshkruar kontratën që do të ndryshonte nivelin e kompanisë së Elenës. Një vit negociatash, 10 takime, prezantime të përpikta. Gjithçka varej nga ai dorëzim I vetëm në kohë. Elena e mbylli telefonin me më shumë forcë nga sa kishte ndërmend. Sytë e saj shfletonin oborin duke kërkuar çdo zgjidhje, çdo mrekulli. Ishte atëherë kur e pa. Një burr me uniformë gri pastruesi shtynte një karrocë pastrimi në drejtim të magazinës. Diçka në lëvizjet e tij I tërhoqi vëmendjen, një precizion ekonomik, një qëndrim çuditërisht I disiplinuar për dikë në funksionin e tij. Para se të mund ta përpunonte plotësisht mendimin, burri ndaloi pranë saj. "Unë mund të ngas," tha ai, me një qetësi që dukej e papërshtatshme mes kaosit. Elena e vëvështroi. Ai duhet të ishte rreth të 30-tave, me flokë të shkurtër kafe, supe të gjera nën uniformën e thjeshtë. Kishte diçka në sytë e tij, një thellësi që nuk përputhej me thjeshtësinë e pamjes së tij. 2 asistentët pranë saj shkëmbyen shikime dhe qeshën nervozisht. Njëri prej tyre, Pjetër, nuk mundi të përmbante mosbesimin. "Me gjithë respektin, mik, por ti je pastrues. Po flasim për një kamion të blinduar të teknologjisë së lartë, një ngarkesë që vlen më shumë se sa fiton ti në 10 vjet." Burri nuk u trondi. Sytë e tij mbetën të fiksuar tek Elena. "Unë di të ngas," përsëriti ai, këtë herë me një vendosmëri që bëri që buzëqeshja e Pjetrit të zhdukej. Elena ndjeu diçka të çuditshme në atë moment. Ndoshta ishte dëshpërimi, ndoshta lodhja e muajve pa gjumë të mirë, e shqetësuar për çdo detaj të kompanisë. Ose ndoshta ishte diçka në qëndrimin e atij burri, një siguri e heshtur që ajo rrallë e shihte te ndonjë person. "Si e ke emrin?" pyeti ajo. "Marko." "Marko." Pa mbiemër, pa zvarritje. Elena shikoi orën. 12 minuta. "Ke patent kategorie E?" pyeti njëri nga asistentët, ende skeptik. Marko tundi kokën. "Kam." Elena mori një vendim që, më vonë, ajo do ta njihte si pikën e kthesës në jetën e saj. "Mirë, Marko. Por kupto një gjë. Nëse arrin ta dorëzosh këtë ngarkesë në kohë, pa asnjë gërvishtje, pa vonesë, unë martohem me ty." Fjalët dolën para se ajo të mund t'i filtronte, një përzierje sarkazme dhe dëshpërimi. Pjetër dhe asistenti tjetër hapën sytë. Marko, megjithatë, thjesht pohoi lehtë, sikur ajo sapo të kishte bërë një kërkesë krejtësisht të arsyeshme. "U bëft," tha ai. Dhe pa pritur udhëzime të tjera, ai shkoi drejt kamionit. Elena e vëzhgoi atë teksa hipte në kabinë, rregullonte sediljen dhe pasqyrat me lëvizje të sakta, gati të koreografuara.
Kishte një familiaritet aty, një intimitet me automjetin që shkonte përtej çdo trajnimi bazë. Je çmendur, Elena, murmuriti Pjetër pranë saj. Ne nuk dim asgjë për këtë tip. Unë di që ai është e vetmja mundësi që kemi, u përgjigj ajo me zë të thatë. Dhe unë di që nëse nuk e dërgojmë këtë ngarkesë tani, mund të mbyllim dyert brenda 6 muajsh. Motori i kamionit ulëriti dhe Marko bëri me dorë nga dritarja. Elena hipi në sediljen e pasagjerit duke injoruar protestat e asistentëve. Nëse gjërat do të shkonin keq, ajo donte të ishte e pranishme për të marrë përgjegjësinë. Kabina ishte e gjerë, e pajisur me teknologji të fundit. Elena vendosi rripin e sigurimit dhe vëzhgoi Markon duke kontrolluar çdo instrument me precizionin e një piloti avioni. Nuk kishte hezitim, nuk kishte dyshim. E di ku duhet të shkosh, pyeti ajo. Adresa është në GPS, u përgjigj Marko, duke manipuluar tashmë sistemin sikur ta njihte përmendësh. Kamioni filloi të zbriste rampën dhe Elena ndjeu zemrën t'i rritej. Nuk ishte frikë saktësisht, por një përzierje adrenaline dhe diçka që ajo nuk mund ta emërtonte. Besim? Shpresë? Ajo kishte kaluar aq shumë kohë duke i besuar vetëm vetes saqë ndjenja e varësisë nga një person tjetër duke i pothuajse e huaj. Qyteti ishte në orar piku. Trafik i rënd, shofer të paduruar, rrugë të bllokuara. Elena llogariti mendërisht kohën, edhe në skenarin më të mirë do të mbërrinin me vetëm 5 minuta kohë. Dhe kjo nënkuptonte që nuk do të kishte asnjë të papritur. Marko ngau në heshtje për minutat e para, duke lundruar nëpër rrugë me një aftësi që bëri Elenën të mbështetej në sedilje. Çdo ndryshim marshi ishte i butë, çdo kthesë e llogaritur me precizion milimetrik. Ai jo vetëm që ngiste, ai komandonte automjetin si një zgjatim i vetes. The se ditë ngasësh, komentoi Elena duke thyer heshtjen. Kjo ishte një eufemizëm. Marko i mbajti syt në rrugë, por ajo vuri re një buzëqeshje të vogël në cepin e buzës së tij. Kam ngarë në kushte më të këqija. Elena deshi ta pyeste se çfarë donte të thoshte me këtë, por diçka e ndaloi. Kishte një histori aty, ajo e ndjente. Një histori që ndoshta do të shpjegonte pse një burr me atë aftësi po punonte si pastrues. Kamioni përparoi nëpër një bulevard të gjerë dhe Marko bëri një ndryshim të përsosur korsie, duke shfrytëzuar një hapësirë në trafik që Elena mezi e kishte vënë re. Ata fituan sekonda të çmuara. Sa kohë ke që punon në kompani, pyeti ajo, duke u përpjekur të mbush heshtjen me diçka tjetër përveç ankthit të saj. 3 muaj. 3 muaj. Elena u përpoq të kujtonte nëse e kishte parë atë burr më parë. Kompania kishte më shumë se 200 punonjës dhe ajo pranonte se nuk i njihte të gjithë personalisht. Por dikush me atë prani, me atë aftësi të dukshme, duhet t'i kishte tërhequr vëmendjen. Pse punon si pastrues? Pyetja doli para se ajo të mund të vlerësonte nëse ishte e përshtatshme. Marko heshti për një moment, syt ende të fiksuar në rrugë. Sepse askush nuk bën pyetje një pastruesi, u përgjigj ai më në fund, me zë të ulët por të qartë. Elena e përpunoi atë përgjigje. Kishte shtresa aty, sekrete, një jetë e tërë e kondensuar në atë frazë të thjeshtë. Ajo njihej për aftësinë e saj për të lexuar njerëzit, për të identifikuar motivimet e fshehura në takimet e biznesit. Por Marko ishte ndryshe. Ai nuk shite asgjë, thjesht nuk po e ofronte. Gpsi tregoi një rrugë alternative duke shmangur një bllokim trafiku përpara. Marko ndoqi udhëzimet, por Elena vuri re se ai tashmë po përgatitej për ndryshimin para se zëri elektronik të njoftonte. Ai e njihte qytetin, e njihte trafikun, e njihte çdo detaj të asaj rruge. Ata kaluan nëpër një zonë tregtare të gjallë dhe Elena pa reflektimin e kamionit në vitrinat e dyqaneve. Madhështor, i blinduar, duke mbajtur një ngarkesë që përfaqësonte të ardhmen e gjithçkaje që ajo kishte ndërtuar. Dhe në timon një i huaj i plot, të cilit ajo i kishte besuar në mënyrë të pashpjegueshme. Kanë mbetur 8 minuta, njoftoi ajo, duke kontrolluar orën. Do të mbërrim, u përgjigj Marko, pa asnjë pikë dyshimi në zërin e tij. Dhe Elena i besoi. Kamioni hyri në një autostradë dhe Marko përshpejtoi me siguri, duke mbajtur shpejtësinë e saktë brenda kufirit të lejuar. Nuk kishte nxitim të panevojshëm, nuk kishte manovra të rrezikshme. Vetëm një drejtim i përsosur, pothuajse meditativ. Elena e vëzhgoi anash. Profili i tij ishte i fortë, i përqendruar.
Kishte një shenjë të vogël pranë syrit të majt, pothuajse e padukshme. Duart në timon ishin të forta, por jo të tensionuara. Ai nuk ishte nervoz. Ai ishte në kontroll. Për herë të parë pas muajsh, Elena ndjeu një ndjenjë të çuditshme që po I vendosej në gjoks. Nuk ishte lehtësim, ende jo. Ishte diçka më afër kuriozitetit, magjepsjes. Kush ishte ai burr? Nga vinte? Dhe pse dikush me atë aftësi të dukshme po fshihej në një uniform pastruesi? Destinacioni u shfaq përpara, një ndërtesë korporative imponuese prej xhami dhe çeliku. Marko hyri në parkingun e ngarkimit me një precizion kirurgjikal, duke parkuar kamionin saktësisht në pozicionin e treguar. Ai fiku motorin dhe kontrolloi orën në panel. 3 minuta kohë, tha ai, duke e parë më në fund Elenën. Ajo e vështroi, pa fjalë. E gjithë udhëtimi kishte zgjatur vetëm 20 minuta, por dukej sikur diçka thelbësore kishte ndryshuar në atë hapësirë të shkurtër kohe. Ajo kishte dalë nga obori I kompanisë si një drejtuese e dëshpëruar, duke vënë gjithçka në një të huaj. Po zbriste nga ai kamion si dikush që sapo kishte dëshmuar diçka të jashtëzakonshme. Marko, filloi ajo, por u ndërprej nga ardhja e një prej drejtuesve të konglomeratit teknologjik. Zonja Aliu, çfarë pikëllimi I përsosur? Kjo dëshmon profesionalizmin që prisnim. Elena zbriti nga kamioni duke detyruar një buzëqeshje profesionale, por sytë e saj vazhduan të ktheheshin tek Marko, I cili tashmë kishte dalë nga kabina dhe po kontrollonte mbylljet e ngarkesës me të njëjtin precizion të përpikt. Dorëzimi u përfundua pa probleme. Dokumente të nënshkruara, shtrëngime duarsh, buzëqeshje kënaqësie. Kontrata ishte mbyllur. Elena kishte fituar. Por kur ajo u kthye për të falënderuar Markon, ai ishte zhdukur. Ajo e kërkoi atë në parking, në hall, në afërsi. Asgjë. Si një fantazm, ai kishte kryer pjesën e tij dhe thjesht ishte tërhequr, pa pritur njohje, pa pritur premtimin sarkastik që ajo kishte bërë. Pjetër u shfaq pranë saj, fytyra e tij ende tregonte shenja mosbesimi. Elena, kjo ishte surreale. Kush dreqin është ai tipi? Ajo nuk kishte përgjigje. Por ndërsa kthehej në zyrë, një gjë ishte e sigurt, ajo duhej ta zbulonte. Atë natë, Elena nuk arriti të flinte. E shtrirë në penthosejin e saj me pamje nga Tirana, ajo ripërpunonte çdo detaj të asaj pasditeje të pazakonshme. Mënyra se si Marko kishte marrë timonin, besimi I palëkundur në lëvizjet e tij, heshtja elokuente që mbante me vete. Kishte diçka aty, një histori e patreguar që e intrigon më shumë nga sa duhej. Në orën 6 të mëngjesit, ajo ishte tashmë në zyrë. Ndërtesa ishte ende bosh, vetëm ekipi I pastrimit qarkullonte nëpër korridore. Elena shkoi direkt në departamentin e burimeve njerëzore, hyri në sistemin e brendshëm dhe shtypi emrin, Marko. Fisha u shfaq në ekran. Marko. Pa mbiemër të regjistruar, gjë që ishte tashmë e pazakonshme. Pastrues I punësuar 3 muaj më parë. Referenca, asnjë. Histori profesionale e mëparshme, bosh. Adresa, një lagje modeste në periferi të Tiranës. Gjendja civile, IV. IV. Elena ndjeu një shtrëngim në gjoks. Ajo fjalë e vetme mbante një peshë që ajo e njihte shumë mirë. Jo nga humbja e një bashkëshorti, ajo nuk ishte martuar kurrë, por nga humbja në vetvete. Nga I fejuari që e kishte braktisur kur ajo mori drejtimin e kompanisë, duke thënë se nuk donte të konkuronte me karrierën e saj. Nga nëna që ishte larguar kur ajo ishte ende fëmijë. Nga miqësitë që u shpërbën kur ajo u bë shefe. Ajo shënoi adresën dhe u kthye në zyrën e saj. Dita do të ishte e gjatë. Takime, raporte, telefonata. Por mendja e saj vazhdonte të kthehej tek ai burr misterios. Rreth orës 10 të mëngjesit, ajo vendosi të bënte diçka impulsive. Mori ashensorin për në bodrum, ku ndodheshin instalimet mbështetëse, dhomat e zhveshjes, dhoma e mirëmbajtjes. Ishte aty ku gjeti Markon, duke riparuar një brav dollapi. Ai ngriti syt kur e pa atë duke u afruar, por nuk u duki habitur. Zonja Aliu, tha ai, duke u kthyer te brava. Elena, korrigjoi ajo. Mund të më thërrasësh, Elena. Ai pohoi, por nuk tha asgjë më shumë. Duart e tij punonin me precizion në brav, duke përdorur vegla të thjeshta me aftësinë e një profesionisti. Doja të falenderoja personalisht, tha Elena, duke kryqëzuar krahët.
Për atë që bëre dje. Unë vetëm ngava një kamion, u përgjigj Marko, pa i hequr syt nga puna. Ti shpëtove një kontrat miliona. Shpëtove vende pune. Shpëtove kompanin. Marko më në fund ndaloi dhe e shikoi. Kishte diçka në sytë e tij, një trishtim i vjetër që kontrastonte me rininë e moshës së tij. Jam i lumtur që doli mirë. Elena u afrua më shumë, duke e vëzhguar atë duke punuar. Kishte diçka hipnotizuese në mënyrën se si ai manipulonte veglat, çdo lëvizje e qëllimshme dhe efikase. Ku e mësove të ngasësh në atë mënyrë, pyeti ajo, me zë më të bullë. Marko hezitoi. Për një moment, ajo mendoi se ai nuk do të përgjigjej. Një jetë tjetër, tha ai më në fund. Një person tjetër. Para se Elena të mund të insistonte, një zë fëminor u dëgjua në korridor. Babi. Një djalë i vogël u shfaq duke vrapuar, nuk duhet të kishte më shumë se 5 vjeç, me flokë të çrregull dhe një buzëqeshje që ndriçoi menjëherë fytyrën serioze të Markos. Burri u ngrit duke hapur krahët dhe djali u hodh në Teo, tha Marko, dhe kishte aq shumë dashuri në atë fjalë të vetme saqë Elena ndjeu zemrën t'i shtrëngohej. Mendova se do të rije me Rozën sot. Ajo duhej të dilte, tha djali, duke i kapur qafën babait. Kështu që erdha këtu. Gjithçka në rregull? Gjithçka në rregull, u përgjigj Marko, duke e puthur të birin në ball. Do të mbaroj këtu dhe mund të ham drek bashk, dakord? Dakord. Djali më në fund vuri re Elenën dhe u bë pak i turpshëm, duke u fshehur pas babait. Teo, kjo është zonja Elena. Ajo është pronarja e kompanisë. Teo vështroi nga pas babait me sy të mëdhenj dhe kureshtar. Ti je shefja e babait tim? Pyeti ai. Po, jam, u përgjigj Elena, duke u ulur në gjunjë për të qenë në lartësinë e djalit. Dhe babai yt më ndihmoi shumë dje. Babai im është shoferi më i mirë në botë, tha Teo me krenari absolute. Ai mund të ngasë çdo gjë. Marko qeshi lehtë, një qeshje e sinqertë që transformoi plotësisht shprehjen e tij. Elena vuri re se ishte hera e parë që e shihte atë të buzëqeshte vërtet. Teo egzageron pak, tha Marko, duke i çrregulluar flokët të birit. Nuk egzageroj, këmbënguli djali. Është e vërtetë. Elena vëzhgoi ndërveprimin mes babait dhe djalit dhe diçka brenda saj u lëviz. Kishte një butësi aty, një lidhje e pastër që ajo rrallë e shite. Marko, burri i heshtur dhe misterios, transformohej plotësisht në praninë e të birit. Doni të drekoni sot në mensën e drejtuesve, ofroi Elena, duke befasuar veten. Në llogarinë time. Është më e pakta që mund të bëj. Marko duke i shqetësuar. Nuk është e nevojshme, zonja Elena. Elena, korrigjoi ajo përsëri. Dhe unë insistoj. Ju lutem. Teo i tërhoqi mëngën babait. Mundemi, babi? Të lutem? Marko shikoi të birin, pastaj Elenën. Ajo pa konfliktin në sytë e tij, hezitimin, por edhe pa aftësinë për t'i mohuar asgjë djalit. Mirë, u dorëzua ai. Faleminderit. Mensa e drejtuesve ndodhej në katin e fundit, me dritare të mëdha xhami që ofronin një pamje panoramike të Tiranës. Ishte një vend që Elena rrallë e frekuentonte, duke preferuar të hante në zyrën e saj ndërsa punonte. Por atë ditë, ajo këmbënguli të ishte e pranishme. Marko dhe Teo mbërritën saktësisht në mesdit. Djali ishte i mahnitur nga ambienti, duke vrapuar drejt dritares për të parë qytetin poshtë. Është kaq lart, thiri ai, me duart shtrënguar në xham. Marko e ndoqi, duke mbajtur një dorë mbrojtëse në shpatullën e të birit. Elena i vëzhgoi nga tavolina, duke vënë re detaje të vogla. Mënyra se si Marko kontrollonte vazhdimisht nëse djali ishte i sigurt, mënyra se si Teo përqafonte natyrshëm babain, besimi absolut mes tyre. Ata u ulën për të ngrënë, dhe Teo nuk ndalonte së foluri. Ai tregoi për shkollën, për miq, për një vizatim që kishte bërë të një kamioni. Marko i dëgjonte të gjitha me vëmendje të plot, duke bërë pyetje, duke qeshur në momentet e duhura, plotësisht i pranishëm. Elena e gjeti veten duke buzëqeshur. Kishte diçka freskuese në atë thjeshtësi, në atë dashuri të pakomplikuar. Në botën e saj të biznesit, gjithçka ishte transaksionale, e llogaritur, strategjike. Aty, në atë tavolinë, ajo pa diçka ndryshe. Diçka reale. Babai yt është shumë i mirë në atë që bën, i tha Elena Teos.
Dje ai nga një kamion shumë të rëndësishëm për mua. E di, u përgjigj djali me sytë që i shkëlqenin. Babai im ishte më i miri. Ai ngiste për të mbrojtur njerëzit. Ishte? Teo shikoi babain, sikur të kuptonte se kishte thënë diçka që nuk duhej. Marko vendosi dorën mbi të birit butësisht. Gjithçka në rregull, Teo. Mund të tregosh. Djali u kthye nga Elena. Babai im ishte ushtar. Ai ngiste kamion në vende të rrezikshme. Ai shpëtonte njerëz. Elena shikoi Markon, copëzat më në fund po vendoseshin në vend. Aftësia e jashtëzakonshme, qëndrimi i disiplinuar, heshtja rreth të kaluarës së tij. Ushtarak. Sigurisht. Pse ndalove? Pyeti ajo, me zë të kujdesshëm. Marko heshti për një kohë të gjatë, sytë e tij të humbur diku larg. Sepse disa misione na ndryshojnë, tha ai më në fund. Dhe pasi gruaja ime u largua, unë duhej të isha këtu. Për të. Ai tregoi nga Teo, i cili e kishte kthyer vëmendjen te pjata me ushqim. Elena ndjeu një ny në fyt. Kishte aq shumë peshë në ato fjalë të thjeshta, aq shumë histori të patreguar. Një hero që kishte braktisur lavdin për të qenë thjesht një baba. Një burr që kishte shkëmbyer dekoratat me një uniform pastruesi. Më vjen shumë keq, tha ajo. Për humbjen tënde. Marko tundi kokën, por nuk tha asgjë më shumë. Teo, i pavetëdijshëm për gravitetin e momentit, nxori një fletore nga çanta e shpinës. Mund të vizatoj ndërsa ju flisni? Pyeti ai. Sigurisht, u përgjigj Marko, dhe djali filloi të vizatonte me gëzim në letër. Elena vëzhgoi Markon për një moment, duke parë përtej uniformës së pastruesit, përtej heshtjes, përtej rezervës. Ajo pa një burr që kishte sakrifikuar gjithçka për dashurinë. Një burr që kishte zgjedhur të ishte anonim për të mbrojtur atë që kishte mbetur nga jeta e tij. Nuk ke pse fshihesh këtu, tha ajo butësisht. Me aftësitë e tua, mund të ishe shofer profesionist, koordinator flote, aq shumë gjëra. Marko e shikoi dhe për herë të parë, ajo pa një cenueshmëri në sytë e tij. Nuk dua të më gjejnë, tha ai. Nuk dua që njerëzit të dinë kush isha. Sepse nëse e din, do të presin që unë të jem ai person përsëri. Dhe unë nuk mund të jem. Jo më. Elena e kuptoi. Ajo e njihte peshën e pritshmërive, presionin për të qenë ajo që të tjerët donin të ishe. Ajo kishte kaluar vite duke u përpjekur të provonte se ishte po aq e mirë sa babai i saj, se meritonte të ishte në atë pozicion. Ndonjëherë na duhet një fillim i ri, pranoi ajo. Por ndoshta një fillim i ri nuk duhet të jetë aq i vogël. Marko e shikoi me kureshtje. Çfarë do të thuash? Elena u përkul përpara, me duart në tavolinë. Dua të ofroj një pozicion. Jo si pastrues. Si shofer special. Dorëzime të rëndësishme, ngarkesa të ndjeshme. Do të punoje kur të doje, mund të sillje te on kur të kishte nevojë. Orar fleksibël, pagë e drejtë. Marko tundi kokën. Faleminderit, por nuk mundem. Sa më pak vëmendje të tërheq, aq më mirë. Pse? Këmbënguli Elena. Pse je kaq i vendosur të zhdukesh? Marko shikoi të birin, i cili vizatonte i lumtur, i pavetëdijshëm për bisedën. Sepse dështova një herë, tha ai, me zë të ulët. Dështova në misionin më të rëndësishëm të jetës sime. Dhe kjo më kushtoi gjithçka. Nëse nuk jam askush, nëse nuk përpiqem të jem hero përsëri, atëherë nuk mund të dështoj. Nuk mund të zhgënjej askën. Elena ndjeu një pikë njohjeje. Ajo e njihte atë ndjenjë, atë frikë paralizuese të dështimit. Ajo e mbante çdo ditë, në çdo vendim, në çdo kontratë. Por ti nuk dështove dje, tha ajo. Isha perfekt. Dje ishte e lehtë, u përgjigj Marko. Nuk kishte bomba. Nuk kishte armiq. Nuk kishte asgjë tjetër përveç trafikut dhe një afati. Elena deshi të pyeste më shumë, deshi të kuptonte historinë e plot, por diçka e ndaloi. Ndoshta ishte mënyra se si shpatullat e tij u përkulën pak, sikur pesha e kujtimeve të ishte fizike. Ndoshta ishte mënyra se si sytë e tij u bën të largët, të humbur në një të kaluar që ajo nuk mund ta arrinte. Teo ngriti vizatimin duke ia treguar babait. Shiko, babi. Jemi ne të tre. Në letër, 3 figura me shkopinj. Një burr, një grua dhe një fëmijë, të gjithë duke buzëqeshur.
Marko dhe Teo ishin të dukshëm. Gruaja kishte flokë të errët si Elena. Djali I kishte përfshirë së bashku si një familje. Marko shikoi vizatimin, pastaj Elenën, një kërkesë e heshtur faljeje në sytë e tij. Por Elena buzëqeshi, një trishtim I ëmbël I vendosej në gjoks. "Është I bukur, Teo," tha ajo sinqerisht. "Mund ta mbaj unë?" Djali pohoi energjikisht duke I dhënë letrën asaj. Elena e mbajti sikur të ishte gjëja më e çmuar në botë. Dreka përfundoi në heshtje të rehatshme. Teo më në fund ra në gjumë në karrige, me kokën mbështetur në krahun e Markos. Babai e vëzhgonte me një butësi që e bënte zemrën e Elenës të dhemte. "Ai është gjithçka për mua," tha Marko, pothuajse me zë të ulët. "Gjithçka që mbeti. Gjithçka që ka rëndësi." Elena pohoi, duke e kuptuar plotësisht. Ajo kishte humbur aq shumë në jetë, gjithashtu. Dashurinë, familjen që mund të kishte pasur, ëndrat që sakrifikoi për kompaninë. Duke parë Markon dhe Teon, ajo pa atë që mund të ishte. Një jetë përtej numrave, përtej kontratave, përtej vetmisë që ishte bërë shoqja e saj e vazhdueshme. Kur u ngritën për të shkuar, Teo ende I përgjumur në krahët e babait, Elena I shoqëroi deri te dera. "Faleminderit për drekën," tha Marko. "Ishte shumë e sjellshme nga ana juaj." "Faleminderit që pranuat," u përgjigj Elena. Dhe Marko, oferta mbetet. "Kur të jesh gati." Ai e shikoi për një kohë të gjatë dhe diçka kaloi mes tyre. Një mirëkuptim, një lidhje delikate por e pamohueshme. "Ndoshta," tha ai. "Një ditë." Dhe pastaj ata u larguan, baba e birë duke zbritur nëpër korridor. Elena mbeti në derë duke I vëzhguar derisa u zhdukën nga syri. Atë natë, ajo ngjiti vizatimin e Teos në frigoriferin e saj, duke parë ato 3 figura të thjeshta me shkopinj. Një familje që nuk ekzistonte. Një e ardhme që dukej e pamundur. Por për herë të parë pas vitesh, Elena I lejoi vetes të imagjinonte. Javët në vijim sollën një ndryshim delikat por të rëndësishëm në rutinën e Elenës. Ajo e gjente veten duke zbritur në bodrum më shpesh, gjithmonë duke gjetur justifikime profesionale, të kontrollonte mirëmbajtjen, të inspektonte pajisjet, të rishikonte protokollet e sigurisë. Por e vërteta, të cilën ajo mezi e pranonte para vetes, ishte se donte të shihte Markon. Ajo vëzhgonte se si punonte ai, për kushtimin që vinte edhe në detyrat më të thjeshta. Si pastronte çdo cep me vëmendje të përpikt, si rregullonte pajisje të prishura që të tjerët I kishin hequr dorë, si gjithmonë kishte kohë për të biseduar butësisht me punonjësit e tjerë. Kishte një dinjitet në mënyrën se si ai ushtronte punën e tij, një fisnikëri që transcendonte uniformën që vishte. Dhe kishte Teon. Djali shfaqej rregullisht pas shkollës, duke bërë detyrat e shtëpisë në një cep të dhomës së zhveshjes, ndërsa babai punonte. Elena filloi t'i sillte libra, materiale vizatimi, lodra të vogla. Teo e priste me përqafime entuziaste dhe pak nga pak, pa e vënë re, djali filloi të mbush një hapësirë boshe në jetën e saj. Ishte gjatë një prej këtyre vizitave që Pjetër, asistenti I saj më I afërt, e konfrontoi. "Elena, duhet të flas me ty," tha ai, duke hyrë në zyrën e saj pa trokitur. Ajo ngriti syt nga dokumentet që po I shikonte. "Pjetër, ti e di që duhet të caktosh takim." "Kjo është e rëndësishme," këmbënguli ai, duke mbyllur derën pas vetes. Njerëzit po flasin. Elena ndjeu një shqetësim që po rritej në gjoks. "Po flasin për çfarë?" "Për ty dhe pastruesin. Për mënyrën si kalon kohë me të. Për drekën në mensën e drejtuesve." Elena u mbështet në karrige, me shprehjen e saj që u ashpërsua. "Dhe çfarë saktësisht po thonë njerëzit?" Pjetër hezitoi, I shqetësuar. "Shiko, nuk është puna ime, por ti je drejtoresha ekzekutive e kësaj kompanie. Imazhi ka rëndësi. Reputacioni ka rëndësi. Dhe njerëzit po pyesin pse je kaq e interesuar për një pastrues." Elena ndjeu zemërimin të rritej, por e kontrolloi. Vite takimesh të bordit I kishin mësuar asaj rëndësinë e ruajtjes së qetësisë. "Marko shpëtoi kontratën më të rëndësishme të kësaj kompanie," tha ajo, me zë të ftohtë. "Ai meriton respekt, jo thashë theme." "Unë pajtohem," tha Pjetër shpejt. "Por ti e di si është kjo botë. Njerëzit do të flasin." "Babai yt ka marrë disa komente." "Babai I saj." Elena ndjeu stomakun t'i shtrëngoi.
Viktor Aliu, themeluesi i kompanisë, burri që kishte ndërtuar gjithçka nga e para. Ai ishte tërhequr nga operacionet e përditshme, por ende ishte kryetari i bordit. Dhe ai kishte mendime shumë të forta se si duheshin bërë gjërat. Babai im të tha diçka, pyeti ajo. Jo drejt për drejt, pranoi Pjetër. Por dëgjova biseda. Ai nuk është i lumtur me situatën. Elena u ngrit nga karrigia duke shkuar drejt dritares. Jashtë, Tirana shtrihej në të gjitha drejtimet, një pafundësi betoni dhe ambicie. Ajo kishte kaluar të gjithë jetën duke u përpjekur të provonte veten në atë qytet, duke u përpjekur të tregonte se ishte e denjë për trashëgimin e babait të saj. Faleminderit për shqetësimin, Pjetër, tha ajo më në fund. Por jeta ime personale është e imja. Jeta jote personale ndikon në kompani, argumentoi ai. Ti e di këtë. Ajo u kthye për ta parë. Kompania po ecën më mirë se kurrë. Mbyllëm kontratën më të madhe në historinë tonë. Fitimet u rritën me 20%. Punonisit janë të lumtur. Atëherë më thuaj, Pjetër, cili saktësisht është problemi? Ai pshertiu. Asnjë, zyrtarisht. Por Elena, thjesht ki kujdes. Kjo botë nuk fal lehtë ata që nuk përshtaten me standardet e pritura. Kur Pjetër u largua, Elena mbeti vetëm me mendimet e saj. Ajo e dinte se ai kishte të drejtë. Bota korporative ishte e pamëshirshme me çdo gjë që shmangej nga skenari. Dhe një drejtuese që interesoi për një pastrues, padyshim që shmangej nga skenari. Por diçka kishte ndryshuar tek ajo që nga ajo ditë në kamion. Ajo kishte kaluar aq shumë kohë duke ndjekur rregullat, duke bërë atë që pritej, duke qenë vajza perfekte, drejtuesja perfekte, gruaja perfekte. Dhe për çfarë? Ajo ishte vetëm e lodhur duke jetuar një jetë që dukej gjithnjë e më bosh. Atë natë, ajo punoi deri vonë, si gjithmonë. Kur zbriti në katin përdes, ndërtesa ishte pothuajse bosh. Dritat e bodrumit ishin ende ndezur dhe ajo zbriti me impuls. Marko ishte aty, si gjithmonë. Por këtë herë, ai nuk po pastronte. Ishte ulur në një stol pranë simulatorit të drejtimit që kompania mbante për trajnim, me fytyrën në duar. Elena ndaloi në derë, e hezituar. Ajo nuk e kishte parë kurrë kështu, kaq dukshëm të shqetësuar. Marko, thiri ajo butësisht. Ai ngriti kokën dhe ajo pa që sytë e tij ishin të skuqur. Ai kishte qarë. Më fal, tha ai shpejt duke u ngritur. Isha thjesht më fal. Elena hyri në dhomë duke mbyllur derën pas vetes. Nuk ke pse të kërkosh falje. Çfarë ndodhi? Marko tundi kokën duke u përpjekur të qetësoj. Asgjë. Jam mirë. Nuk je mirë, tha Elena duke u afruar. Dhe është në rregull të mos jesh mirë. Ai e shikoi dhe ajo pa gjithë dhimbjen që ai mbante të reflektuar në sytë e tij. Sot është ditëlindja e saj, tha ai me zërin që i dridhej. Gruaja ime. Sot do të bënte 30 vjeç. Elena ndjeu zemrën t'i shtrëngoi. Ajo u ul në stol duke lënë vend pranë për të. Marko hezitoi, por pastaj u ul edhe ai. Dëshiron të flasësh për të, ofroi Elena. Marko heshti për një kohë të gjatë. Pastaj, ngadalë, filloi të fliste. Oliva. Ky ishte emri i saj. Ne u takuam kur unë isha 20 vjeç, ajo 19. Unë sapo kisha hyrë në ushtri dhe ajo ishte studente mjekësie. Ne u martuam shumë shpejt, të gjithë thanë. Por ne e dinim. Ne thjesht e dinim. Ai u ndal me sytë e tij të largët. Ajo mbeti shtatzën menjëherë pas. Teo lindi para kohe, shumë para kohe. Unë isha në një mision jashtë vendit, nuk munda të isha aty. Kur më në fund arrita të kthehesha, ai ishte ende në inkubator, aq i vogël sa më zinte në dorë. Elena dëgjonte në heshtje, duke i dhënë atij hapësirën që i duhej. Oliva ishte e fortë. Ajo u kujdes për gjithçka vetëm ndërsa unë isha larg. Por ishte e vështirë. Shumë e vështirë. Dhe unë vazhdoja të thirresha për misione, secila më e rrezikshme se tjetra. Derisa ndodhi. Ai ndaloi dhe Elena pa duart e tij të dridheshin. Unë po drejtoja një autokolon. Po transportoja furnizime mjekësore nëpër territor armiqësor. Gjithçka po shkonte mirë derisa nuk shkoi. Kishte një prit. Zjarri i kryqëzuar.
Unë duhet të merja një vendim në sekonda. Të mbroja autokolonën ose të ndiqja sulmuesit. Elena priti. Unë zgjodha të mbroja autokolonën. Ishte vendimi I duhur nga pikpamja ushtarake. Shpëtova 20 jetë atë ditë. Por sulmuesit ikën. Dhe 3 ditë më vonë, ata sulmuan një spital civil. Oliva ishte aty vullnetare. Ajo po ndihmonte njerëzit kur ndodhi. Zëri I tij u thye plotësisht. Nëse do t'i kisha ndjekur sulmuesit atë ditë, ndoshta spitali nuk do të ishte sulmuar. Ndoshta ajo do të ishte ende këtu. Por unë zgjodha misionin. Zgjodha të ndjek rregullat. Dhe kjo më kushtoi gjithçka. Elena ndjeu lot në sytë e saj. Ajo vendosi dorën mbi të tijën. Marko, ti nuk ke faj. Ti shpëtove 20 njerëz. Ti bëre atë që do të bënte çdo komandant I përgjegjshëm. Por gruaja ime ishte e 21, tha ai, me lotët që I rridhnin lirshëm tani. Dhe unë nuk e shpëtova atë. Unë dështoj vazhdimisht ta shpëtoj atë, çdo natë në ëndrat e mia, prandaj nuk mund të jem më ai person. Prandaj nuk mund të jem një hero. Sepse heronjt bëjnë zgjedhje të pamundura dhe ato zgjedhje kanë pasoja që I mbartni për gjithmonë. Elena nuk kishte fjalë. Ajo mund të ishte vetëm aty, dora e saj në të tijen, duke ndarë peshën e një dhimbjeje që ajo nuk mund ta kuptonte vërtet. Ata qëndruan ulur aty për një kohë të gjatë, heshtja e mbushur vetëm nga tingujt e largët të qytetit jashtë. Më në fund, Marko fshiu sytë. Më fal që u shkëputa kështu, tha ai. Nuk kishte nevojë ta dëgjoje këtë. Doja ta dëgjoja, u përgjigj Elena sinqerisht. Dhe Marko, faleminderit që më besove. Ai e shikoi vërtet dhe diçka kaloi mes tyre. Një kuptim, një intimitet që shkonte përtej fjalëve. Ti gjithashtu mban diçka, apo jo, tha ai. Unë e shoh në sytë e tu. Të njëjtën gjë që shoh në sytë e mi kur shoh veten në pasqyrë. Elena ndjeu mbrojtjet e saj të binin. Kam pasur një të fejuar një herë, tha ajo. Alban. Ishim bashk për 5 vjet. Kur babai im njoftoi se unë do të merrja drejtimin e kompanisë, mendova se Alban do të gëzohej për mua. Por ai nuk u gëzua. Ai tha se nuk mund të qëndronte me dikë që do të ishte më e suksesshme se ai. Se ai gjithmonë do të shihej si burri I Elena Aliut, kur si Alban. Ajo ndaloi duke ndjer plagën e vjetër të rrahë. Ai më dha një ultimatum. Kompania ose ai. Dhe kur unë zgjodha kompanin, ai më quajti të ftohtë, llogaritse, të paftë për të dashuruar. Tha se isha si baba im, se më interesonte vetëm paratë dhe pushteti. Dhe ndoshta ai kishte të drejtë. Ndoshta unë vërtet jam e paftë për të dashuruar. Marko I shtrëngoi dorën. Ti nuk je e paftë për të dashuruar, tha ai me vendosmëri. Ti thjesht nuk ke gjetur dikë që meritonte dashurinë tënde. Dikë që të shite përtej pozicionit, përtej parave, përtej emrit. Elena e shikoi dhe për herë të parë I lejoi atij të shite përtej maskës së saj profesionale. Të shite gruan pas drejtueses. Personin pas mbiemrit. Unë të shoh, tha Marko butësisht. Dhe ajo që shoh është dikush I mrekullueshëm. Dikush I fortë dhe I butë dhe I përkushtuar. Dikush që I sjell libra një djali që mezi e njeh. Dikush që ofron mundësi edhe kur nuk është e përshtatshme. Dikush që vlen shumë më tepër se sa një burr idiot mundi të njohë. Elena ndjeu lotët më në fund të binin. Vite emocionesh të shtypura, vetmje, dyshimi, të gjitha dolën menjëherë. Marko e tërhoqi në një përqafim dhe ajo u lëshua. Qau në shpatullën e tij, duke ndjer fortësinë e tij, forcën e butë, praninë që nuk kërkonte asgjë prej saj përveç se të ishte njerëzore. Kur më në fund u ndan, të dy kishin sytë e skuqur, por kishte diçka ndryshe në ajër. Një lidhje e farkëtuar në cenueshmëri, në ndeshmërinë e papërpunuar që vetëm dhimbja e përbashkët mund të krijojë. Faleminderit, tha Elena. Faleminderit ty, u përgjigj Marko. Ata u ngritën dhe Elena kuptoi sa vonë ishte. Pothuajse mesnatë. Duhet të kthehesh në shtëpi, tha ajo. Për Teon. Roza po kujdeset për të sonte, shpjegoi Marko. Është e vështirë për mua këto ditë, kështu që ajo gjithmonë ofrohet. Roza? Fqinje ime. Ajo ka një djalë të moshës së Teos. Fëmijët luajnë bashkë dhe ajo më ndihmon kur kam nevojë.
Elena pohoi, e lumtur që ai kishte atë mbështetje. Mund të jap një makinë, ofroi ajo. Marko hezitoi, por pastaj pranoi. Do të ishte mirë. Faleminderit. Ata ecën bashkë deri në parkingun nëntoksor. Makina e Elenës ishte një sedan ekzekutiv elegant, shumë ndryshe nga kamionet që ngiste Marko. Por kur ai hyri, duke rregulluar sediljen dhe pasqyrat instinktivisht, ajo buzëqeshi. Nuk mund të shkëputesh, apo jo, burire ajo. Zakon ushtarak, pranoi ai me një buzëqeshje të vogël. Gjithmonë përgatit automjetin para nisjes. Mund të shpëtoj sekonda të çmuara nëse duhet të largohesh shpejt. Elena ngau nëpër qytetin e përgjumur, Marko pranë saj. Ata biseduan për gjëra të vogla, për Teon, për kompaninë, për asgjë dhe gjithçka. Ishte e rehatshme në një mënyrë që ajo nuk e kishte provuar kurrë me askën. Kur arritën në lagjen e Markos, ai tregoi një ndërtesë të vogël apartamentesh. Modeste, por e mirë mbajtur. Është këtu, tha ai. Elena ndaloi makinën, por asnjëri prej tyre nuk lëvizi për të dalë. Elena, filloi Marko, unë thjesht dua që ti të dish. Këto ditë të fundit, të mund të flas me ty, të mund të jemi sinqert me dikë. Kjo ka pasur shumë rëndësi për mua. Edhe për mua, u përgjigj ajo sinqerisht. Marko e shikoi dhe për një moment, Elena mendoi se ai do të thoshte diçka më shumë. Por pastaj ai thjesht buzëqeshi. Natën e mirë, Elena. Natën e mirë, Marko. Ajo e vëzhgoi atë duke hyrë në ndërtesë dhe vetëm atëherë kuptoi se po buzëqeshte. Një buzëqeshje e sinqertë, e para pas aq shumë kohësh sa që as nuk e mbante mend. Duke u kthyer në shtëpi, Elena ndjeu diçka të ndryshonte brenda saj. Një vendim po formohej, një kur ajo po rritej. Pjetër kishte të drejtë për një gjë, njerëzit do të flisnin. Babai i saj do të mos e aprovonte. Bota korporative do të gjykonte. Por për herë të parë në jetën e saj, Elena Aliu nuk i interesonte. Java në vijim solli ndryshime që Elena nuk i priste. Ajo mbërriti në zyrë të hënën dhe gjeti baban e saj, Viktor Aliu, të ulur në karrigen e saj. Viktor ishte një burr imponues në 65 vjeç. Flokë të thinjur të krejur në mënyrë perfekte, kostum italian i qepur me porosi, një prani që mbushonte çdo dhomë. Ai e kishte ndërtuar kompaninë nga e para, duke filluar me një kamion të vetëm dhe duke e shndërruar në perandorinë logjistike që ishte sot. Baba, tha Elena, duke u ndalur në derë. Nuk e dija që do të vije sot. Ulu, Elena, tha ai, duke bërë me dorë drejt karriges së vizitorit përballë tavolinës së saj. Ajo ndjeu irritimin të rritej, por u kontrollua. Kjo ishte një taktik tipike e tij, të vendoste dominancën me njëherë. Ajo ul, duke kryqëzuar këmbët me elegancë të studiuar. Duhet të flasim, vazhdoi Viktor. Për zgjedhjet e tua të fundit. Zgjedhjet e mia kanë qenë të shkëlqyera për kompaninë, u përgjigj Elena. Numrat tanë flasin vetë. Nuk po flas për numra, tha ai, me zë të ashpër. Po flas për pastruesin. Ah! Elena duhet ta kishte parashikuar këtë. Sigurisht që babai i saj do ta dinte. Viktor gjithmonë dinte gjithçka që ndodhte në kompaninë e tij. Marko është një punonjës shembullor, tha ajo qetësisht. Ai shpëtoi kontratën tonë më të madhe. Ai është një pastrues, Elena. Dhe ti po përfshihesh me të në mënyrë të papërshtatshme. E papërshtatshme si, saktësisht? Viktor u përkul përpara. Ti e di saktësisht si. Drejt në mensën e drejtuesve. Vizita të vazhdueshme në Bodrum. Ti dhe një makinë javën e kaluar për hir të Zotit. Njerëzit flasin, Elena. Dhe kjo reflekton keq në kompani. Elena ndjeu zemërimin të rritej, por mbajti zërin të kontrolluar. Marko është një burr i respektueshëm. Ish ushtarak, i dekoruar për trimëri. Ai po rrit një djalë vetëm dhe po punon me ndershmëri. Nuk shoh asgjë të papërshtatshme në njohjen e kësaj. Viktor goditi me dorë në tavolinë. Ti nuk je kushto, Elena. Ti je një Aliu. Ti mban një emër, një reputacion, një trashëgimi. Dhe ti po e hedh poshtë gjithçka për një tek romantike me dikë krejtësisht inferior ndaj pozicionit tënd. Fjalët goditën Elenën si një shuplak. Jo për mizorinë e tyre, por për familjaritetin. Ishin të njëjtat fjalë që kishte përdorur Alban.
Të njëjtat pritshmëri, të njëjtat zinxhir që përpiqeshin ta mbanin të lidhur me një jetë që ajo nuk e kishte zgjedhur. Marko nuk është inferior ndaj askujt, tha ajo, me zë të ftohtë. Dhe nëse ti nuk mund ta shohësh këtë, atëherë problemi nuk është i ti. Është i yti. Viktor u ngrit me shpejtësi. Ti po bën një gabim. Kjo kompani është më e madhe se ti, Elena. Është më e madhe se emocionet e tua, se ndjenjat e tua kalimtare. Unë nuk e ndërtova gjithë këtë për të parë ty ta shkatërosh për shkak të një burri. Elena u ngrit gjithashtu, duke u përballur me baban. Ti e ndërtove këtë vetëm, baba? Vërtet vetëm? Apo kishe ndihmën e qindra punonjësve të përkushtuar, njerëz që ti qartazi nuk i respekton? Mos ndrysho temën. Nuk po ndryshoj. Po theksoj hipokrizin tënde. Ti flet për trashëgimi, për reputacion, por ajo që ka vërtet rëndësi është ajo që do të mendojnë njerëzit e pasur dhe të fuqishëm. Nuk ka rëndësi nëse Marko është një burr i mirë. Nuk ka rëndësi nëse ai më trajton me respekt. Nuk ka rëndësi nëse ai më bën të lumtur. Ka rëndësi vetëm nëse ai ka mbiemrin e duhur, llogarinë bankare të duhur, statusin e duhur. Viktor e shikoi me një përzierje zemërimi dhe zhgënjimi. Ti po bën një gabim, Elena. Dhe kur ta kuptosh këtë, mund të jetë shumë vonë. Atëherë le të jetë vonë, u përgjigj ajo. Sepse unë preferoj të bëj gabimet e mia sesa të jetoj një jetë të përsosur që nuk është e imja. Viktor shkoi drejt derës, por para se të largohej, u kthye nga ajo. Ti ke 3 muaj, tha ai. 3 muaj për të provuar se mund ta menaxhosh këtë kompani pa ndërhyrjen e jetës tënde personale. Nëse shon ndonjë shenjë se vendimet e tua po ndikohen nga kjo përfshirje, unë do të shkoj në bord. Dhe ti e di që ata do të më mbështesin. Dhe pastaj ai doli, duke e lënë Elenën vetëm në zyrën e saj, zemra i rrahonte fort në gjoks. Ajo ulën në karrigen e saj, duart i dridheshin lehtë. Kjo ishte një kërcënim i qartë. Babai i saj ishte i gatshëm ta largonte nga kompania nëse ajo nuk i binte. Kompania së cilës ajo i kishte dedikuar të gjithë jetën e saj, për të cilën kishte sakrifikuar aq shumë për ta drejtuar. Por ndërsa shoku fillestar kalonte, Elena vuri re diçka. Ajo nuk ishte e frikësuar. Ajo ishte e zemëruar. Dhe më shumë se kaq, ajo ishte e vendosur. Atë pasdite, ajo zbriti në bodrum me një qëllim të qartë. Gjeti Markon duke organizuar vegla, Teon duke bërë detyrat e shtëpisë në një cep. Marko, duhet të flasim, tha ajo. Ai kuptoi menjëherë se diçka nuk ishte në rregull. Teo, mund të shkosh të vizatosh në dhomën e pushimit për disa minuta? Pyeti Marko. Djali u bind dhe kur mbetën vetëm, Marko u kthye nga Elena. Çfarë ndodhi? Babai im erdhi të më shikonte sot. Ai di për ne. E po, ai di që po kalojmë kohë bashkë. Dhe ai nuk është i lumtur. Marko uli syt. E dija që do të ndodhte. Duhet të kisha mbajtur distancë. Jo, tha Elena me vendosmëri. Ti nuk bëre asgjë gabim. Ne nuk bëm asgjë gabim. Por Marko, duhet të jem e sinqert me ty, babai im më dha një ultimatum. Nëse ai mendon se përfshirja ime me ty po ndikon në kompani, ai do të përpiqet të më largojë nga drejtoria. Marko duke i shokuar. Elena, ti nuk mund ta humbësh kompaninë tënde për shkakun tim. Ke punuar aq shumë për të arritur aty ku je. Dhe nuk do ta humbas, garantoi ajo. Sepse nuk do ta lejoj baban tim apo askën tjetër të diktoj me kë mund ose nuk mund të kaloj kohë. Por duhej që ti ta dije se çfarë po ndodh. Sepse kjo do të bëhet më e vështirë para se të bëhet më e lehtë. Marko e shikoi për një kohë të gjatë. Pse po e bën këtë? Pse po rrezikon gjithçka? Unë jam vetëm një pastrues, Elena. Nuk vlej këtë sakrificë. Elena u afrua pranë tij, duke e parë drejt në sy. Ti nuk je vetëm një pastrues. Ti je një burr i mirë, një baba i mrekullueshëm, dikush që më bën të kujtoj se ka më shumë në jetë se sa kontrata dhe takime. Dhe nëse babai im nuk mund ta shohë këtë, atëherë ndoshta ai nuk duhet të ishte në krye fare. Para se Marko të mund të përgjigjej, Teo u kthye me vrap. Babi. Ka një burr jashtë që do të flasë me ty. Marko dhe Elena shkëmbyen shikime të hutuar dhe shkuan drejt hyrjes së bodrumit. Aty qëndronte një burr me kostum, duke mbajtur një dosje ekzekutive.
Marco Silva, pyeti burri. Marco hezitoi para se të pohonte. Unë jam. Burri buzëqeshi dhe shtriu dorën. Emri im është Arion Karmin. Jam përfaqësues i Konglomerat Tek Future, kompania që mbylli kontratën me ju së fundmi. Ne po zhvillojmë një model të ri kamioni autonom dhe kemi nevojë për dikë që të testoj dhe demonstroj aftësi. Performanca juaj në atë dorëzim na impresionoi. Do të dëshironim t'ju ofronim një pozicion si pilot testues. Marco dukej krejtësisht i befasuar. Unë nuk kuptoj. Si më gjetët? Arion buzëqeshi. Ne kemi mjetet tona. Dhe kur bëjmë kërkime për talente, jemi shumë të plotë. Ne dim për përvojën tuaj ushtarake, për dekoratat tuaja, për aftësitë tuaja të jashtëzakonshme. Ju jeni saktësisht lloji i personit që kërkojmë. Elena vëzhgoi Markon duke parë konfliktin në sytë e tij. Kjo ishte një mundësi e pabesueshme, lloji i gjërave që mund të ndryshonte plotësisht jetën e tij dhe të Teos. Por ajo gjithashtu e dinte se çfarë do të thoshte kjo. Ai do të duhej të dilte nga anonimiteti, të kthehej në burrin që kishte lënë pas. Duhet ta mendoj, tha Marco më në fund. Sigurisht, tha Arion duke i dhënë një kartë. Por mos vono shumë. Mundësia nuk do të zgjas për gjithmonë. Dhe ka një detaj shtesë. Nëse pranoni, ne do të garantojmë një bursë të plotë për djalin tuaj në çdo shkollë private në Tiranë. Teo, i cili kishte dëgjuar gjithçka me sy të hapur, i tërhoqi mëngën babait. Babi, kjo është e mrekullueshme. Marco vendosi dorën në kokën e të birit, por sytë e tij ishin të largët. Do ta mendoj, përsëriti ai. Arion pohoi dhe u largua, duke i lënë Markon, Elenën dhe Teon vetëm në korridor. Atë natë, Marco mezi arriti të flinte. I shtrirë në shtratin e tij të vogël, duke parë tavanin e apartamentit modest që ndante me Teon, ai ripërpunonte të gjitha implikimet e asaj oferte. Ishte gjithçka që ai mund të dëshironte për të birin. Edukim cilësor, mundësi, një ardhme më e mirë. Dhe pozicioni në vetvete ishte tundues. Të ngiste përsëri, jo në zona lufte, por në pista testimi, duke treguar teknologji të avancuar. Pa rrezik, pa jetë në lojë, vetëm aftësi e pastër. Por kjo nënkuptonte të dilte nga anonimiteti. Nënkuptonte që njerëzit do të kërkonin emrin e tij, do të zbulonin historinë e tij, do të bënin pyetje rreth të kaluarës së tij. Nënkuptonte të përballej me personin që kishte qenë, gabimet që kishte bërë, fajin që mbante. Dhe nënkuptonte, potencialisht, të linte Elenën. Jo fizikisht, ndoshta, por emocionalisht. Si mund të ishte ai me të kur të ishte përsëri në qendër të vëmendjes? Kur njerëzit të fillonin të bënin komente, kur krahasimet të ishin të pashmangshme, kur ndryshimi midis asaj që ishte ai dhe asaj që ishte ajo të bëhej edhe më i dukshëm. Të nesërmen në mëngjes, ai e çoi Teon në shkollë dhe shkoi në punë si gjithmonë. Por mendja e tij ishte e largët, duke përpunuar, analizuar, duke u përpjekur të gjente përgjigjen e duhur. Elena e gjeti në orën e drekës. Do ta pranosh ofertën, apo jo, tha ajo. Nuk ishte një pyetje. Marco e shikoi, duke parë dorëheqjen në sytë e saj. Nuk e di. Është e ndërlikuar. Nuk është e ndërlikuar, Marco. Është mundësia e jetës tënde. Teos. Do të ishe i çmendur të refuzoje. Po sikur të mos dua të kthehem të jem ai person. Elena u ul pranë tij. Marco, ti nuk pushove kur së qeni ai person. Ti thjesht po fshihesh prej tij. Por ai është ende aty, në çdo lëvizje të saktë që bën, në çdo problem që zgjidh, në çdo herë që kujdesesh për Teon. Ti je një hero, edhe kur je veshur me uniform pastruesi. Nuk ndihem si hero. Heronjt rrallë ndihen kështu, tha Elena butësisht. Por kjo nuk ndryshon atë që janë. Marco heshti për një moment. Po ne? Çfarë ndodh me ne nëse pranoj? Elena ndjeu zemrën t'i shtrëngoi, por mbajti zërin të qëndrueshëm. Ne do ta zbulojmë. Ashtu siç kemi zbuluar gjithçka deri tani. Një ditë në një kohë. Marco e shikoi dhe Elena pa dashuri në sytë e tij. Dashuri dhe frikë dhe shpresë, të gjitha të përziera në një shprehje që i dhembte zemra. Ti je e mrekullueshme, e di këtë, tha ai. E di, u përgjigj ajo me një buzëqeshje të vogël. Prandaj duhet të më dëgjosh dhe të pranosh ofertën.
Atë natë, Marko i telefonoi Arion Karmin dhe pranoi pozicionin. Lajmi u përhap shpejt nëpër kompani. Elena u përball me shikime kurioztare, komente të përshpëritura, gjykime të fshehta. Por ajo mbajti kokën lart duke punuar me të njëjtin përkushtim si gjithmonë, duke provuar çdo ditë se jeta e saj personale nuk ndërhynte në vendimet e saj profesionale. Viktor Aliu vëzhgonte gjithçka nga larg, duke pritur gabimin që ishte i sigurt se do të vinte. Por kaluan javë dhe Elena vazhdonte të ishte e pa të merr. Kontrata të mbyllura, operacione të qeta, ekip i motivuar. Nuk kishte asgjë që ai mund të përdorte kundër saj. Ndërkohë, Marko filloi punën e tij të re. Javët e para ishin të vështira. Ai duhej të përballej me vëmendjen e medias, me intervista, me interesin publik për historinë e tij. Por ngadalë, ai filloi të përshtatej. Të ngiste përsëri nuk ishte të përballej me demonët e tij, ishte t'i kujtonte pse e kishte dashur atë në radhë të parë. Dhe përmes gjithë kësaj, Elena ishte aty. Pas skenës, duke mbështetur, duke inkurajuar, duke besuar tek ai kur ai dyshonte në veten e tij. Ata shiheshin më pak tani, me oraret që përplaseshin, por kur shiheshin, ishte intensive dhe reale dhe e vërtetë. Ishte gjatë një prej këtyre takimeve të rralla që Marko më në fund tha fjalët që ishin rritur në zemër për javësh. Të dua, Elena. Ata ishin ulur në apartamentin e tij, të tashmë flinte në dhomën tjetër. Elena e shikoi, syt i shkëlqenin. Edhe unë të dua, u përgjigj ajo. Dhe kur u puthën, ishte sikur të gjitha copëzat më në fund u vendosën në vend. Dy zemra të thyra që gjenin shërim te njëra tjetra. Dy shpirtra që kishin humbur aq shumë, duke zbuluar se ende mund të fitonin më shumë se sa imagjinonin. Dita e demonstratës së madhe erdhi më shpejt se sa priste Marko. Tek Future kishte organizuar një ngjarje spektakolare për të zbuluar kamionin e saj të ri autonom për investitorët ndërkombëtar dhe mediat e specializuara. Vendi i zgjedhur ishte një pistë garazh në rrethinat e Tiranës, me tribuna që mund të strehonin qindra njerëz. Marko u zgjua herët atë mëngjes, nervozizmi i përshkonte venat në një mënyrë që nuk e kishte ndjerë prej vitesh. Teo ishte më i emocionuar se ai, duke kërcyer nëpër shtëpi ndërsa përgatitej. Babi, do të jesh një yll, tha djali, syt i shkëlqenin. Të gjithë do të shohin sa i mrekullueshëm je. Marko buzëqeshi, duke i çrregulluar flokët të birit. Unë thjesht do të ngas një kamion, Teo. Asgjë më shumë. Asgjë më shumë. Babi, ti do të ngasësh një kamion të së ardhmes. Kjo është gjithçka. Roza, fqinja që gjithmonë ndihmonte Markon, u shfaq në derë. Gati për ditën e madhe, pyeti ajo, duke buzëqeshur. Sa gati mund të jem, u përgjigj Marko. Do të ja dalësh mrekullisht, garantoi Roza. Dhe Teo, je gati të shohësh baban tënd të shkëlqej? Po. Ai i tërhoqi mëngën Markos. Elena do të jetë aty gjithashtu? Po, do të jetë, konfirmoi Marko, duke ndjerë një ngrohtësi në gjoks kur mendoi për të. Elena kishte premtuar të ishte e pranishme, pavarësisht se kishte një agent të ngjeshur. Për të, humbja e atij momenti nuk ishte një opsion. Marko ishte bërë pjesë e jetës së saj në një mënyrë që ajo nuk e kishte imagjinuar kur të mundur, dhe ajo donte të ishte aty për ta mbështetur. Në pistën e garave, atmosfera ishte plot pritshmëri. Tenda të bardha ishin ngritur rreth pistës, ku drejtues dhe investitor mblidheshin me gota shampanje në duar, duke biseduar për teknologjinë dhe inovacionin. Kamerat e disa stacioneve ishin vendosur strategjikisht, gati për të kapur çdo moment. Marko mbërriti i veshur me kostumin e pilotit që tek Future kishte siguruar. Ishte i zi me detaje blu elektrike, me logon e kompanisë të qëndisur në gjoks. Ai u ndjej i çuditshëm, sikur po vishte një kostum të atij që dikur kishte qenë. Teo mbante dorën e tij fort, syt i ishin zgurdulluar kur pa gjithë prodhimin. Babi, kjo është shumë kol. Marko buzëqeshi, por zemra i rahonte shpejt. Kishte aq shumë njerëz, aq shumë sy që shpejt do të fokusoheshin tek ai. Ai kishte zgjedhur anonimitetin pikërisht për të shmangur këtë, dhe tani ishte gati të hidhej vullnetarisht në qendër të vëmendjes. Ishte atëherë kur e pa Elena duke ecur drejt tij përmes turmës. Ajo kishte veshur një fustan blu të errët, elegant por jo ekstravagant, flokët e lëshuar në valë natyrale. Kur sytë e tyre u takuan, ajo buzëqeshi dhe Marko ndjeu gjithë tensionin të ulej. Je e mrekullueshme, tha ajo kur u afrua.
Jam i tmerruar, pranoi ai. Ajo i kapi dorën, pa u shqetësuar për shikimet kurioztare rreth e rrotull. Do të jesh perfekt. Ti gjithmonë je. Teo hodh në krahët e Elenës, e cila e mori në prehër me lehtësi. Në muajt e fundit, ata ishin bërë të afërt dhe djali e donte atë sinqerisht. Elena, mendon se babai im do të ja dalë, pyeti Teo, me pafajësinë e një fëmije. Unë nuk mendoj, Teo, u përgjigj ajo, duke e puthur në ball. Unë e di. Arion Carmin u shfaq me një buzëqeshje të gjerë në fytyrë. Marko. Je gati? Do të fillojmë në 15 minuta. Marko pohoi, duke u përpjekur të dukej më i sigurt nga sa ndihej. Jam gati. Shkëlqyeshëm. Më lejo të tregoj makinën. Ata ecën drejt qendrës së pistës, ku ishte pozicionuar kamioni. Ishte një pamje mbreslënëse. Linja aerodinamike, teknologji e avancuar e dukshme në çdo detaj, panele diellore të integruara në çati, sisteme sensorësh të sofistikuar. Ishte ardhmja e transportit e materializuar në metal veçar. Marko rrethoi automjetin, përvoja e tij ushtarake bëri që ai automatikisht të vlerësonte çdo aspekt. Shpërndarja e peshës, lartësia nga toka, pozicionimi i akseve. Ishte një makinë e bukur, por gjithashtu komplekse. Ai mund të operojë në mënyrë plotësisht autonome, shpjegoi Arion. Por gjithashtu ka kontrolle manuale për situata që kërkojnë ndërhyrje njerëzore. Ajo që do të demonstrojmë sot është kalimi i qetë midis dy mënyrave, duke treguar se si teknologjia dhe aftësia njerëzore mund të punojnë së bashku. Marko hipi në kabinë dhe menjëherë u ndje si në shtëpi. Nuk kishte rëndësi sa e avancuar ishte teknologjia, një timon ishte një timon, një panel ishte një panel. Ai rregulloi sediljen, kontrolloi pasqyrat, u familiarizua me kontrollet. Ishte si të kërcente një valle që e njihte përmendësh. Tribunat filluan të mbusheshin. Drejtues në kostume të shtrenjta, investitor me tableta në duar, gazetar me kamera. Elena u ul në rreshtin e parë me Teon në prehër, të dy me bileta VIP që Arion kishte siguruar. Një prezantues hipi në një sken të ngritur pranë pistës. Zonja dhe zotërinj, mirëseardhje në këtë demonstrim historik. Sot do të dëshmojmë të ardhmen e transportit të ngarkesave, ku teknologjia e avancuar dhe aftësia njerëzore bashkohen për të krijuar diçka vërtet revolucionare. Turma duar trokiti. Marko, ende në kabinë, mori frymë thellë. Ai mund ta bënte këtë. Ai kishte ngarë në kushte shumë më të këqija, në zjarr armiqësor, me jetë që varen nga çdo vendim. Kjo ishte vetëm një demonstrim. Vetëm të ngiste. Ai dinte ta bënte këtë. Dhe tani, vazhdoi prezantuesi, dua të prezantoj burrin që do të bëj këtë demonstrim. Një ish kapiten i ushtrisë, i dekoruar për trimëri, specialist në drejtim taktik. Ju lutem, mirëpritni Marko Silva. Marko zbriti nga kamioni dhe duartrokitjet u dëgjuan nëpër pistën e garave. Ai bëri me dorë në mënyrë të çrregullt, jo i mësuar me atë lloj vëmendjeje. Por pastaj ai pa Teon duke qëndruar në tribun, duke bërtitur me zë të larë. Ky është baba im. Ky është baba im. Dhe Marko buzëqeshi. Një buzëqeshje e sinqertë që ndriçoi fytyrën e tij. Sepse nuk kishte rëndësi sa njerëz po shikonin, nuk kishte rëndësi sa kamera po regjistronin. Ajo që kishte rëndësi ishte ai djalë 5 vjeçar që e shihte atë si hero. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, ai mund të ishte përsëri ai hero. Jo heroi i luftës që mbante faj dhe traumë, por një lloj i ri heroi. Ai lloj që përdorte aftësitë e tij për të krijuar, jo për të shkatëruar. Ai lloj që mund të ishte baba dhe profesionist. Ai lloj që mund të ishte i cenueshëm dhe i fortë në të njëjtën kohë. Marko u kthye në kabinë, vendosi rripin e sigurimit dhe ndezi motorin. Zhurma ishte e qetë, pothuajse e padukshme, shumë ndryshe nga automjetet ushtarake me të cilat ishte mësuar. Por fuqia ishte aty, ai mund ta ndjente, duke pritur të lëshojë. Itinerari përfshinte disa seksione sfiduese. Kthesa të ngushta, rampa, simulime të kushteve të pafavorshme. Pjesa e parë do të ishte në modalitet autonom, me kamionin që drejtohej vetë. Pjesa e dytë do të ishte Marko që merrte kontrollin, duke demonstruar manovra komplekse. Pjesa e tretë do të ishte një kombinim i të dyjave, duke treguar se si sistemi mund të ndihmonte shoferin pa i hequr kontrollin.
Marko aktivizoi modalitetin autonom dhe kamioni filloi të lëvizte. Ishte befasuese edhe për të shite automjetin që lundronte në pistë me precizion milimetrik, sensorët që zbulonin çdo pengesë duke rregulluar shpejtësinë duke marrë vendime në fraksione sekondash. Por kur erdhi momenti që Marko të merrte kontrollin, ndodhi diçka magjike. Duart e tij prekën timonin dhe ishte sikur vitet e fundit thjesht u zhdukën. Ai nuk ishte më pastruesi që fshihej. Ai ishte piloti, ushtari, burri që kishte zotëruar artin e drejtimit të automjeteve në situata të pamundura. Ai ekzekutoi manovra që bën turmën të mbante frymën. Kthesa me shpejtësi të lartë, frenime precize, përshpejtime të llogaritura. Kamioni i përgjigjej si një zgjatim i trupit të tij, çdo lëvizje e rrjedhshme dhe natyrale. Teo ishte në këmbë, duke kërcyer nga emocionet, duke bërtitur inkurajime. Elena kishte lot në sy, duke parë burrin që donte më në fund të lirë nga zinxhiret që ai vetë kishte krijuar. Duke e parë atë të shkëlqej në mënyrën që gjithmonë duhej të kishte shkëlqyer. Për pjesën e fundit të demonstratës, Arion kishte përgatitur një sfidë të veçantë. Një simulim emergjence ku Marko do të duhej të reagonte ndaj pengesave të papritura, ndërsa sistemi autonom punonte për të ruajtur stabilitetin e automjetit. Pengesa mekanike u shfaqën në pistë pa paralajmërim. Marko reagoi menjëherë, duart e tij lëviznin me shpejtësi dhe precizion, ndërsa sistemi plotësonte veprimet e tij. Ishte një valle perfekte midis njeriut dhe makinës, intuicionit dhe teknologjisë. Dhe pastaj, në momentin kulminant, kur Marko ekzekutoi një manovër veçanërisht të vështirë, duke shmangur pengesa të shumta në sekuencë të shpejtë, turma shpërtheu në duartrokitje. Nuk ishte vetëm mbreslënëse. Ishte art. Marko parkoi kamionin përsëri në qendër të pistës dhe zbriti. Para se të mund të përpunonte atë që po ndodhte, të theu barierën e sigurisë dhe vrapoi drejt tij, Elena menjëherë pas duke u përpjekur ta arrinte. Babi. Babi. Ti ishe i mrekullueshëm. Marko e mori të birin në krah, duke e rrotulluar në ajër, duke qeshur në një mënyrë që nuk kishte qeshur prej vitesh. Teo e përqafoi fort, duke i pëshpëritur në vesh. Gjithmonë e kam ditur që ti ishe shoferi më i mirë në botë. Tani të gjithë e din gjithashtu. Elena arriti tek ata, pa u shqetësuar për kamerat, për shikimet, për asgjë tjetër veçse për atë moment. Ajo vendosi duart në fytyrën e Markos dhe e puthi, aty, para qindra njerëzve, para kamerave, para botës. Të dua, tha ajo, aq fort sa që ai e dëgjoi mbi zhurmën e turmës. Edhe unë të dua, u përgjigj Marko, dhe për herë të parë, ai vërtet besoi se e meritonte atë lumturi. Konferenca për shtyp pas demonstratës ishte intensive. Pyetje rreth përvojës së tij ushtarake, rreth teknologjisë, rreth së ardhmes së transportit autonom. Marko ju përgjigj të gjithave me përulësi dhe ndershmëri. Po, ai kishte shërbyer. Po, kishte parë gjëra të vështira. Por ai kishte zgjedhur të vazhdonte përpara, të përdorte aftësitë e tij në një mënyrë të re, të ndërtonte diçka pozitive. Kur një reporter pyeti për jetën e tij personale, për gruan që e kishte puthur në pistë, Marko nuk hezitoi. Ajo është Elena Aliu. Ajo është drejtoresha ekzekutive e një prej kompanive më të mëdha të logjistikës në Shqipëri. Dhe ajo është gruaja më e mrekullueshme që kam njohur ndonjëherë. Elena, e cila po shikonte nga ana, ndjeu zemrën t'i rrah fort. Ai kishte deklaruar dashurinë e tij publikisht, pa turp, pa hezitim. Para kamerave, para investitorëve, para një bote që ndoshta do të gjykonte. Por Marko nuk dukej se i interesonte gjykimet. Ai kishte kaluar shumë kohë duke u fshehur, shumë kohë me frikë. Ajo ditë kishte qenë shumë më tepër se sa të ngiste një kamion. Kishte qenë të rimerte veten, të pranonte se ai mund të ishte edhe baba, edhe profesionist, edhe i mbijetuar, edhe hero. Kur ngjarja përfundoi dhe turmat filluan të shpërndaheshin, Elena, Marko dhe Teo mbetën bashkë pranë kamionit. Dielli po fillonte të perëndonte, duke pikturuar qiellin me nuanca portokalli dhe roz. Kjo ishte e mrekullueshme, tha Elena, ende duke përpunuar gjithçka që kishte ndodhur. Nuk do të mund ta kisha bërë pa ty, u përgjigj Marko. Ti më dhe kurajon të provoja përsëri. Teo i tërhoqi mëngën të dyve. Mund të shkojmë të ham pica për të festuar? Elena qeshi, tensioni më në fund i lëshoi supet. Pica duket perfekte. Ndërsa shkonin drejt makinës së Elenës, Marko i mbante dorën Teos nga njëra anë dhe Elenës nga ana tjetër, diçka ndryshoi në ajër.
Ishte sikur u hap një derë drejt një të ardhmeje që më parë dukej e pamundur. Elena e dinte se do të kishte ende sfida. Babai i saj ende nuk e aprovonte. Bota korporative ende do të gjykonte. Do të kishte pengesa, vështirësi, momente dyshimi. Por duke parë Markon, duke parë qetësinë në sytë e tij, duke parë Teon kaq të lumtur mes tyre, ajo e dinte se ja vlente. Gjithçka ja vlente. Atë natë, pas picës dhe të qeshurave, pasi e vuri Teon në gjumë në apartamentin e Markos, Elena dhe Marko u ulën bashkë në balkonin e vogël, duke parë dritat e Tiranës në distancë. Faleminderit, tha Marko butësisht. Për të më besuar kur unë nuk i besoja vetes. Elena u përkëdhel kundër tij. Ti gjithmonë ke qenë i denjë për besim, Marko. Thjesht duhet t'i lejoje vetes ta shije këtë. Ata qëndruan aty për një kohë të gjatë, në heshtje të rehatshme, secili i humbur në mendime për të ardhmen. Një ardhme që, për herë të parë pas shumë kohësh, dukej e ndritur dhe plot mundësi. Dhe diku në qytet, një video e demonstratës së Markos filloi të bëhej virale, e shpërndar mijëra herë, me komente admirimi dhe respekti. Ish ushtari që ishte bërë pastrues, që ishte bërë hero përsëri, në një mënyrë krejtësisht të re. Por Marko nuk e dinte këtë. As nuk i interesonte. Sepse njoja e vetme që ai vërtet donte ishte aty, në krahët e tij dhe në dhomën tjetër, duke fjetur paqësisht. Gjithçka tjetër ishte thjesht zhurmë. Videoja e demonstratës së Markos u bë virale gjatë natës. Të nesërmen në mëngjes, historia e tij ishte në të gjitha portalet e lajmeve. Ish ushtar i dekoruar që punonte si pastrues për të qëndruar pranë djalit të tij, i rizbuluar si pilot i jashtëzakonshëm. Ishte lloji i historisë që kapte imagjinatën e njerëzve, që i bënte ata të besonin në shanse të dyta dhe në njerëz të zakonshëm që bënin gjëra të jashtëzakonshme. Elena i pa lajmet ndërsa pinte kafe në penthousein e saj. Telefoni i saj nuk pushonte së rën. Kërkesa për intervista, ftesa për ngjarje, mesazhe urimi. Dhe mes të gjitha këtyre mesazheve, një që i shtrëngoi zemrën, një thirrje e humbur nga babai i saj. Ajo e dinte se biseda do të ishte e pashmangshme. Viktor Aliu kishte parë puthjen në pistë, kishte parë deklaratën publike të Markos, kishte parë vajzën e tij të zgjidhte një rrugë që ai nuk e aprovonte. Elena u përgatit mendërisht, mori frym thellë dhe i ktheu telefonatën. Duhet të flasim, ishte gjithçka që tha babai i saj para se të mbyllte telefonin. Ata u takuan në një restorant diskret në qendër të Tiranës. Viktor ishte tashmë aty kur Elena mbërriti, i ulur në një tavolinë në fund, larg syve kureshtar. Ai dukej më i vjetër se sa e mbante mend, me vija shqetësimi të theksuara në fytyrën e tij. Baba, tha ajo, duke u ulur përballë tij. Elena, filloi ai, me duart e ndërthurura mbi tavolinë. Unë e pash videon. Të gjithë e pan videon. Ajo priti, e përgatitur për qortimin, për zemërimin, për ultimatumin final. Por ajo që erdhi ishte ndryshe. Unë gabova, tha Viktor, dhe fjalët dukej se i kushtonin shumë. Për Markon. Për ty për gjithçka. Elena bëri me sy, duke mos besuar atë që dëgjonte. Çfarë? Viktor pshertiu thellë. Pasi dole nga zyra ime atë ditë, u bëra i fiksuar për të provuar se kisha të drejtë. Se ti po bëje një gabim, se marrëdhënia jote me atë burr do të shkatëronte gjithçka. Kështu që punësova hetues. Doja të dija gjithçka rreth Marko Silvas. Elena ndjeu zemërimin të rritej. Ti e hetove atë? Më lër të mbaroj, kërkoi Viktor. Ajo që zbulova më bëri të ndihesha i turpëruar. Marko Silva nuk është vetëm një pastrues, Elena. Ai është një hero luft. Shpëtoi 10 jetë në misione të shumta. U dekorua 4 herë për trimëri. Dhe kur gruaja e tij ndërroi jetë, ai mund ta kishte dërguar djalin të afërmit, mund ta kishte vazhduar karrierën e tij. Por ai zgjodhi të hiqte dorë nga gjithçka për të qenë një baba i pranishëm. Ai u ndal me emocion të dukshëm në zërin e tij. Unë i pash raportet e ushtrisë. Lexova për misionet, për sakrificat, për llojin e burrit që ai është. Dhe pastaj pash atë video dje, pash si të shikon ty, si është me djalin e tij. Dhe kuptova se nuk po të mbroja ty, po projektoja frikërat e mia. Elena ndjeu lotët t'i formoheshin në sy. Çfarë frikëra, baba? Viktor shikoi duart e tij.
Kur nëna jote më la, kur ti ishe vetëm 10 vjeçe, unë u betova se do të ndërtoja një perandori për ty se do të jepja gjithçka që mund të kishe nevojë. Por në proces, harrova se ajo që ti kishe më shumë nevojë ishte dashuria, mbështetja, dikush që të shihte si person, jo vetëm si trashëgimtare. Unë dështova me ty si baba, Elena. Dhe kur të pash duke u dashuruar, ndjeva frikë se dikush do të merrte mua, siç bëri nëna jote. Lotët e Elenës më në fund ranë. Baba. Por Marko nuk do të marrë mua, vazhdoi Viktor. Dje, kur pash atë demonstrat, kur pash si ai u deklarua publikisht, pa u shqetësuar për atë që do të mendonin njerëzit, pash një burr që të do vërtet. Një burr i gatshëm të jetë i cenueshëm, të gjykohet vetëm për të qenë pranë teje. Dhe kuptova se kjo është ajo që duhet të dëshiroja për ty. Jo status, jo pasuri, por dashuri e vërtetë. Elena u ngrit dhe përqafoi baban e saj, diçka që nuk e kishte bërë prej vitesh. Viktor e përqafoi përsëri dhe të dy qanë duke liruar vite keqkuptimesh dhe emocionesh të shtypura. Ti e do, apo jo, pyeti Viktor kur u ndan. E dua, konfirmoi Elena. Më shumë se sa mendoja se mund të doja dik. Atëherë martohu me të, tha Viktor. Jo për shkak të një premtimi sarkastik që bëre, por sepse ai të bën të lumtur. Sepse ju të dy meritoni këtë lumturi. Elena buzëqeshi përmes lotëve. Kam ndërmend, baba. Por së pari, duhet ta njoh më mirë. Ne të dy duhet të sigurohemi. Viktor pohoi duke e kuptuar. Por unë dua ta njoh edhe unë. Formalisht. Si një baba një burrin që do vajzën e tij. Mund të organizosh një darkë? Elena qeshi, gëzimi i buronte brenda saj. Po, mundem. Ndërsa Elena kishte pajtimin me baban e saj, Marko përballej me sfidat e veta. Fama e papritur ishte e pakëndshme. Kudo që shkonte, njerëzit e njihnin, donin të bënin fotografi, kërkonin autografe. Kjo ishte gjithçka që ai kishte provuar të shmangte duke u bërë pastrues. Por kishte një anë pozitive. Tek future kishte formalizuar pozicionin e tij me një pagë bujare dhe orare fleksibël. Bursa e Teos në një shkollë private ishte tashmë e garantuar. Dhe më e rëndësishmja, ai kishte marrë një ftesë të veçantë. Një ujçi që punonte me të rinj në situatë të cenueshme donte të krijonte një program trajnimi për drejtim mbrojtës. Ata kishin nevojë për dikë që të udhëhiqte, dikë me përvojë dhe pasion. Dikë si Marko. Ishte Elena ajo që e inkurajoi të pranonte. Ti ke aq shumë për të ofruar, tha ajo kur Marko ndau ftesën me të. Jo vetëm aftësitë e tua, por historinë tënde, qëndrueshmërinë tënde. Këta të rinj kanë nevojë për një model, dikë që tregon se është e mundur të kapërcesh vështirësi. Por unë nuk jam një model, protestoi Marko. Unë u fsheha për vite. Unë hoqa dorë. Ti nuk hoqe dorë, korrigjoi Elena. Ti u rigrupove. Ti dhe prioritet djalit tënd. Dhe tani je gati të bësh hapin tjetër. Kjo nuk është dorëheqje. Kjo është evolucion. Marko e shikoi i mahnitur me atë se si ajo gjithmonë dinte çfarë të thoshte, si gjithmonë shihte më të mirën tek ai, edhe kur ai nuk mundej. Çfarë bëra për të merituar? Pyeti ai. Ti ngave një kamion, u përgjigj ajo me një buzëqeshje lozonjare. Dhe më bëre një premtim sarkastik për martesë. Për këtë, tha Marko, duke u bërë serioz. Atë premtim. Vërtet doje të thoshe se ishte vetëm shaka? Elena ndjeu zemrën t'i ra shpejt. Në atë moment, po. Por tani? Tani? Marko i kapi duart. Tani unë dua që të jetë e vërtet, Elena. Jo sepse ti premtove, por sepse nuk mund ta imagjinoj jetën time pa ty, sepse ti më shpëtove në një mënyrë që as nuk e kuptove. Sepse kur shoh të ardhmen, ti je aty gjithmonë. Elena ndjeu lotët t'i formoheshin përsëri. Marko, edhe unë dua këtë. Por duhet të sigurohemi. Teo duhet të jetë gati. Babai yt duhet të na pranoj. Duhet ta ndërtojmë këtë në mënyrën e duhur. Unë pajtohem, tha Marko. Por dua që ti të dish se kur të vijë momenti i duhur, unë do të kërkoj zyrtarisht. Me një unaz, me gjithçka. Në mënyrën që ti meriton. Elena e puthi, një puthje e gjatë dhe e thellë që vulosi premtimin. Do të pres, përshpëriti ajo. Për aq kohë sa të jetë e nevojshme.
Javët në vijim ishin të ndryshimeve të rëndësishme. Marko filloi punën e tij me ojqën, duke zbuluar një pasion të ri në mësimin e të rinjve, jo vetëm për të ngarë makinën, por edhe për të pasur disiplinë, përgjegjësi, besim. Elena financonte diskretisht programin, pa kërkuar njohje, thjesht duke dashur të ndihmonte. Teo lulëzoi në shkollën e tij të re. Ai bëri shpejt miq dhe notat e tij u përmirësuan. Por më e rëndësishmja, ai ishte i lumtur. Ai kishte një baba të pranishëm dhe krenar dhe kishte Elenën, të cilën ai tashmë e thërriste me dashuri teze, por të gjithë e dinin se ajo ishte shumë më tepër se kaq në zemrën e tij. Ishte gjatë një takimi të zakonshëm të bordit që Viktor bëri një njoftim befasues. Ai po tërhiqej plotësisht, duke i kaluar të gjitha aksionet e tij Elenës. Kompania do të ishte plotësisht e saj, pa kushte, pa kufizime. Por pati edhe një njoftim tjetër. Viktor po krijonte një fondacion dedikuar mbështetjes së veteranëve të luftës dhe familjeve të tyre. Dhe ai donte Markon si drejtor të programit të reintegrimit profesional. Kur Elena i tregoi Markos, ai mbeti pa fjalë. Baba ju do që unë të bëj çfarë? Që ti të drejtosh një program për të ndihmuar ish ushtarakët të gjejnë karriera të reja, shpjegoi Elena. Të përdorësh përvojën tënde, historinë tënde, për të ndihmuar të tjerët që kalojnë atë që ke kaluar ti. Marko u ul ngadalë, duke përpunuar madhësinë e kësaj. Pse do ta bënte ai këtë? Sepse ai sheh atë që shoh unë, u përgjigj Elena. Që ti ke një dhuratë për të frymëzuar njerëzit, për të treguar se fillimet e reja janë të mundshme. Dhe sepse ai dëshiron të bëjë diçka domethënëse me trashëgiminë e tij. Marko pranoi pozicionin dhe shpejt e gjeti veten të zhytur në një punë që e konsideronte edhe më shpërblyese se gjithçka që kishte bërë deri atëherë. Të fliste me veteran, të dëgjonte historitë e tyre, t'i ndihmonte ata të lundronin tranzicionin drejt jetës civile. Ishte shërim jo vetëm për ta, por edhe për të. Ishte një pasdite të shtunë, kur vjeshta pikturonte qytetin me nuanca të arta dhe të kuqe, që Marko vendosi se ishte koha. Ai kishte mbajtur unazën në xhep për javë të tëra, duke pritur momentin perfekt. Dhe më në fund, ai e dinte se ai moment kishte ardhur. Ai i telefonoi Elenës. Mund të vish në garazhin e kompanisë sot pas dite? Kam një surprizë. Elena, e intriguar, pranoi. Kur ajo mbërriti, gjeti Markon pranë kamionit që ai kishte ngarë në atë dorëzim të parë të dëshpëruar, muaj më parë. Automjeti ishte nxjerrë në pension nga shërbimi i rregullt dhe po mbahej si pjesë muzeu e kompanisë. Çfarë po bëjmë këtu? Pyeti ajo, duke buzëqeshur. Hipim, u përgjigj Marko, duke i hapur derën e kabinës. Elena hipi, kurioztare, dhe Marko hyri nga ana e shoferit. Teo ishte në sediljen e pasme, duke mbajtur një buqet lulesh që dukej më e madhe se ai. Ju të dy po kurdisni diçka, vurire Elena, syt i shkëlqenin. Ndoshta, tha Marko me një buzëqeshje misterioze. Ai ndezi motorin dhe për habin e Elenës filloi të ngiste. Jo jashtë garazhit, por në rrath të ngadalë brenda hapësirës së gjerë, si një valle private. Marko, çfarë po bën? Pyeti Elena, duke qeshur. Kujtohet dita kur u takuam, tha ai. E po, jo tamam u takuam, por dita kur gjithçka ndryshoi. Ti ishe e dëshpëruar, pa opsione, dhe bëre një premtim sarkastik. Nëse arrin ta dorëzosh këtë ngarkesë në kohë, unë martohem me ty, recitoi Elena, duke e kujtuar në mënyrë perfekte. Saktësisht, tha Marko, duke ndalur kamionin. Unë e dorëzova ngarkesën. Në kohë. Pa asnjë gërvishtje. Ti e dorëzove, pranoi Elena, zemra e saj filloi të rrahë shpejt. Marko fiku motorin dhe u kthye nga ajo. Elena Aliu, filloi ai, me zë të emocionuar. Atë ditë, unë isha thjesht një burr i thyrë që përpiqej të fshihej nga bota. Por ti pe diçka tek unë që unë nuk e shija tek vetja. Ti më dhe një shans kur askush tjetër nuk do të ma jepte. Ti më ndihmove të gjeja rrugën time të kthimit, jo të ai që isha, por të ai që duhej të isha. Ai i kapi duart. Ti e do djalin tim sikur të ishte i yti. Ti më bën të dua të jem më i mirë çdo ditë. Ti je e fortë dhe e butë, ambicioze dhe e dhembshur, dhe nuk mund të imagjinoj asnjë ditë pa ty. Marko zbriti nga kamioni dhe bëri rrotull, duke i hapur derën Elenës. Ajo zbriti, këmbët i dridheshin, zemra i rahonte aq fort sa që ishte e sigurt se ai mund ta dëgjonte.
Marko u gjunjëzua aty në dyshemen e ftohtë të garazhit duke nxjerrë një kuti të vogël nga xhepi. Kur e hapi, Elena pa një unaz delikate me 2 rrota të vogla të ndërthurura në dizajn. Kjo unaz ishte e gjyshes sime, shpjegoi Marko. Rrotat përfaqësojnë udhëtime, rrugë që kryqëzohen. Dhe unë dua që udhëtimet tona të jenë një e vetme nga tani e tutje. Teo u shfaq pranë tyre duke mbajtur lule. Elena, filloi ai me seriozitetin e një fëmije që përpiqej të ishte i rritur. Ti do të jesh nëna ime? Dhe gruaja e babait tim? Elena po qante tani, lot gëzimi të pastër i rridhnin lirshëm. Do të doja shumë, Teo, tha ajo, duke përqafuar djalin. Atëherë, Elena Aliu, tha Marko, me zërin që i dridhej nga emocionet. Ti e mban premtimin tënd? Martohesh me mua? Elena e shikoi atë burr të mrekullueshëm që kishte hyrë në jetën e saj në mënyrën më të papritur, që e kishte mësuar se dashuria e vërtet nuk ndiqte skriptet korporative apo pritshmëritë sociale. Që e kishte mësuar se cenueshmëria ishte forcë, se fillimet e reja ishin të mundshme, se familja ishte zgjedhje po aq sa fat. Po, tha ajo, duke qeshur dhe qarë në të njëjtën kohë. Po, martohem me ty, Marko. 1000 herë po. Marko i vendosi unazën në gisht dhe u ngrit duke e tërhequr atë në një puthje që dukej se përmbante të gjitha premtimet e botës. Teo kërceu nga gëzimi rreth tyre duke bërtitur aq fort sa që zëri i tij u dëgjua në të gjithë garazhin. Ata do të martohen. Ata do të martohen. Kur më në fund u ndan, Marko kishte një surprizë të fundit. Ka edhe një gjë tjetër, tha ai, duke treguar nga kamioni. Elena shikoi dhe pa diçka që nuk e kishte vënë re më parë. E pikturuar diskretisht në anën e automjetit ishin 3 figura. Një burr, një grua dhe një fëmijë. Vizatimi i Teos, ai që ajo kishte ruajtur në frigoriferin e saj muaj më parë, ishte riprodhuar aty. Familje, tha Marko thjesht. Kjo jemi ne tani. Ti, unë dhe Teo. Një familje. Elena nuk kishte fjalë. Ajo thjesht i përqafoi 2 burrat që i kishin ndryshuar jetën plotësisht. Martesa u bë 3 muaj më vonë në një ceremoni intime në terracën e kompanisë. Elena kishte veshur një fustan të thjeshtë por elegant, Marko një kostum të qepur me porosi. Teo ishte fëmia i faqeve, duke mbajtur unazat me një krenari që bëri të gjithë të pranishmit të buzëqeshnin. Viktor e shoqëroi Elenën në altar, me lot në sy, më në fund në paqe me zgjedhjet e vajzës së tij. Pjetër ishte dëshmitari Markos, duke u bërë një mik i vërtet gjatë muajve. Roza ishte aty me djalin e saj, i cili ishte shoku më i mirë i Teos. Arion nga tek future mori pjesë, si dhe disa të rinj që Marko kishte trajnuar në ujyqë. Por ceremonia më e paharrueshme nuk ishte ajo. Ishte ceremonia private që ndodhi më pas, kur të gjithë kishin ikur. Marko, Elena dhe Teo hipën në kamion, po atë kamion ku kishte filluar gjithçka, ku Marko kishte bërë propozimin e tij. Ku po shkojmë, pyeti Teo nga sedilja e pasme. Ku të na çojë rruga, u përgjigj Marko, duke parë Elenën me dashuri. Bashk, tha Elena, duke i kapur dorën. Gjithmonë bashk. Dhe ndërsa kamioni dilte nga garazhi, Elena reflektoi mbi udhëtimin e pamundur që i kishte sjellë deri aty. Një dorëzim i dëshpëruar, një premtim sarkastik, një pastrues misterios. Kush mund ta kishte parashikuar se ato elemente do të kombinoheshin për të krijuar historinë më të vërtetë të dashurisë së jetës së saj. Ajo kishte filluar si një drejtuese e ftohtë, e përqendruar vetëm në numra dhe rezultate, e pa aftë të besonte, e pa aftë të dashuronte. Marko kishte filluar si një hero i thyer, duke u fshehur në anonimitet, duke mbartur faj dhe traumë. Teo ishte një fëmijë që rritej pa nën, me një baba të pranishëm por të munduar. Por së bashku, ata ishin shëruar. Ishin gjetur. Ishin bërë një familje në një mënyrë që asnjëri prej tyre nuk e kishte imagjinuar të mundur. Ndërsa ngisnin nëpër rrugët e Tiranës, dielli po perëndonte në horizont, Elena shikoi Markon në timon. Ai nuk po fshihej më. Ai po ngiste drejt së ardhmes, i sigurt, i shëruar, i plodh. Dhe ajo ishte pranë tij, jo si pasagjere, por si partnere. Si e barabartë. Si dashuri. Teo filloi të këndonte në sediljen e pasme, një këngë qesharake nga shkolla, dhe ata ju bashkuan, zërat e tyre u përzien në harmoni të papërsosur por të bukur. Kjo ishte familja e tyre.
E ndërtuar mbi besimin e dhënë në mënyrë impulsive, dashurinë e rritur gradualisht dhe premtimet e mbajtura me besnikëri. Një familje që provonte se shanset e dyta ekzistojnë, se shërimi është i mundur, se dashuria e vërtet mund të gjendet në vendet më të papritura. Dhe ndërsa kamioni vazhdonte natën duke mbajtur me vlerë ngarkesën e tij më të rëndësishme, një gjë ishte e sigurt, ky nuk ishte një dorëzim me afat. Ky ishte një udhëtim për gjithë jetën. Një udhëtim që Marko, Elena dhe Teo do ta bënin bashk, duke përshpejtuar drejt një të ardhmeje ku dashuria dhe kuraja ndanin të njëjtën rrugë. Ku heronjt nuk kishin nevojë të vishnin uniforma. Ku familjet zgjidheshin po aq sa trashëgoheshin. Ku fundet e lumtura nuk ishin për alla, por arritje reale të njerëzve real të gatshëm të rrezikonin zemrat e tyre. Kamioni mori një kthes dhe u zhduk në natë, duke marrë me vete 3 zemra që më në fund kishin gjetur shtëpinë e tyre. Jo në një vend, por te njëri tjetri. Dhe diku, në një plan përtej të kuptuarit, Oliva buzëqeshte. Sepse ajo gjithmonë e dinte se Marko do të gjente rrugën e kthimit drejt lumturisë. Ajo gjithmonë e dinte se ai ishte mjaft i fortë për të filluar përsëri. Dhe ajo gjithmonë e dinte se, kur ai më në fund do t'i lejonte vetes të dashuronte përsëri, do të ishte me gjithçka që kishte. Kamioni vazhdoi rrugën, dritat e tij të pasme shkëlqenin si premtime në errësirë. Një familje. Një udhëtim. Një dashuri që kishte filluar me një dorëzim të pamundur dhe ishte bërë gjëja më e vërtetë që ndonjëri prej tyre kishte njohur. Dhe ata jetuan, jo në mënyrë perfekte, sepse përsosmëria nuk ekziston. Por jetuan plotësisht duke dashuruar thellë, duke ndërtuar çdo ditë një jetë që vlente çdo rrezik, çdo lot, çdo moment cenueshmërie që i kishte sjell deri aty. Marko ngiste. Elena buzëqeshte. Teo këndonte. Dhe së bashku, ata përshpejtonin drejt së nesërmes, duke e ditur se çfarëdo që të sillte rruga, ata do ta përballonin krah për krah. Sepse disa takime janë aksidente, por disa janë fat. Dhe historia se si një pastrues shpëtoi jo vetëm një dorëzim, por një jetë të tërë, do të tregojë për breza. Një kujtesë se dashuria e vërtet nuk njeh bariera klase, statusi apo të kaluare. Ajo njeh vetëm zemra të gatshme të rrezikojnë, të besojnë, të shpresojnë. Dhe 3 zemra kishin rrezikuar. Kishin besuar. Kishin shpresuar. Dhe në proces kishin gjetur gjithçka. Fundi i historisë. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Elenës dhe Markos t'ju ketë prekur zemrat, po aq sa na preku ne. Nëse u emocionuat me këtë udhëtim dashurie, fillimi i ri dhe shanset e dyta, mos harroni të lini një pëlqim në këtë video dhe ta ndani me dikë që ka nevojë të besojë se fundet e lumtura janë të mundshme. Abonoheni në kanal për më shumë histori frymëzuese që festojnë forcën e dashurisë së vërtetë dhe kurajon për të filluar përsëri. Na tregoni në komente, a besoni në shanse të dyta? Cila pjesë e historisë ju emocionoi më shumë? Pjesëmarrja juaj bën të gjithë ndryshimin dhe na motivon të sjellim gjithnjë e më shumë histori që ngrohin zemrën. Shihemi në historinë tjetër.